Reforma teritoriale dhe pjesëmarrja e opozitës në këtë proces vijon të jetë në fokus të disa drejtuesve më të lartë të mazhurancës qeverisëse. Rëndësia që ka reforma teritoriale dhe procesi në tërësi që ka dy elementa të politik dhe teknik, ka shtyrë kryeministrin Edi Rama t'i dërgoj një letër kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, si drejtues i forcës kryesore politike opozitare, në përmjet së cilës synon t'a sensibilizoj që Partia Demokratike të bëhet pjesë e këtij procesi, duke marrë pjesë në Komisionin Parlamentar për Reformën Teritoriale që është ngritur. Kreu i qeverisë shkon më tej duke u shprehur se për këtë qëllim, ai është i gatshëm që të takohet sy më sy, siç e cilëson ai me kryetarin e Partisë Demokratike Basha. Vendosa të bëj edhe këtë përpjekje të drejtë për drejtë në adresën tuaj, duke ju ftuar ta nisim pa humbur kohë bashkarisht shumicë dhe opozitë punën në komisionin për këtë reformë, me interes të posaçëm dhe strategjik për vendin. Lejomni të shpreh gatishmërinë time edhe për të takuar sy më sy, nëse ju do të doni të ndanit me mua çfarëdo shqetësimi lidhur me këtë çështje. Me interes kaq të veçantë për të gjithë, për të sotmen dhe të ardhmen e Shqipërisë. Kryeministri në nënvizon ndër të tjera në letrën dërguar kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha se reforma territoriale është konsideruar e domosdoshme, jo vetëm nga të gjitha partitë më të mëdha politike në vend, por edhe partnerët e Shqipërisë dhe organizmat më të rëndësishëm ndërkombëtar. Sipas tij, synimi i shpallur i Aleancës për Shqipërinë Europiane është që kjo reformë të miratohet me konsensus të plotë dhe gjithëpërfshirje të gjitha forcave politike dhe grupeve të interesit. Kryeministri thekson se deputetët e mazhorancës kanë votuar për ngritjen e një komisioni parlamentar për reformën administrative territoriale, të bashkëkryesuar nga shumica dhe opozita, secila palë me numër të njëjtë antarësh dhe po ashtu me të drejtë vetoje në procesin vendimarrës të komisionit. Komisioni parlamentar i siguron opozitës të drejta të njëjta me ato të shumicës nga fillimi në fund të procesit. Besoj se jo vetëm kaq, por edhe fakti se e presin tani më prej kohësh opozitën të vinë në komision, dëshmojnë qartë vullnetin ton për ta nisur e bitisur së bashku këtë proces, edhe pse disponojmë 84 votat e nevojshme për miratimin e reformës administrativo-territoriale. Një ditë më parë, ishte edhe kryetari i Kuvendit Ilir Meta, i cili apeloi në adresë të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha që t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së kryeministrit për takim për çështjen e reformës territoriale, si edhe të mundsoj përfaqësimin e Partisë Demokratike në Komisionin Parlamentar për Reformën Territoriale.